Pra objektiva është keni këtë verë, këdo të merë një do të bëni mërkato në Shqipëri? Shiko, unë kam një vitë e qysë në Macedoni, edhe brënda një vitë e qysë, kër kam shkuar në tetorë të 2019, kemi ndryshuar dhe në janartë të 2020, apo dhe në marë, si under pre-kampionatit atje nuk u luajt më u bon nul kampionatit vjetë për pandemit, kemi ndryshuar rrëth 24 lojtarë dhe kemi rimarë 15 lojtarë të rinjë në këtë skuadrë dhe ne, duke pas parasysh dhe si shkon futbolin dhe si trajtohet futbolin mentalitet, ne kemi një ekip që i kemi dhënë mundësin për të riorganizu dhe tashme jemi okej për të fillu një start dhe një gjithë ndryshë sot me nesën në Kupat e Europës. Pyetje me spec për Nesti Gjokën. Pyetje me spec. Do në thuash një emër dhe vetëm një. Cili është lojtari me i mirë në Shqipëri për ty? Nesti. Në Shqipëri? Kamerat në Shqiptar lojtari me i mirë. Për mendimin tënë. Do e thuash vetëm një emër. Nuk mund të athem, do? E di për syrë pëse nuk mund të athem? Se? Se ka qef do ble. Ja. Nuk mund të atëmë do, por unë kam punu me shumë lojtarë të mirë Shqipëri dhe nuk mund të do, po t'i rështoj dalin shumë, shu që, sepse në përmjet djerësës atyre unë kam marrë shumë trofejmë Shqipëri. Do t'i e përgjigje pas 15 ditë, do lexosh vetë. Atere do japë është përgjigje kësaj pyetje, prapë me spec. Nuk do i përgjigje një rësaj. Pyetje me spec për Nestin, vazhdojmë. Qa do i thuash sa fetë gjicit kërë të dakosh? A ka marrë madhje për Safet Gjicin? Po, sigurisht. Qa të i thua? Ne me Safetin kemi bërë shumë sukses kampionatit shqiptar, kemi marrë 3 trofe, kemi marrë dhe një titull, që pavarësirë se shumë njerës dund në e heqë me rritën, ka qenë 35 javë pa humbje. Mund bëhet në basë një 200 vjetërsh, një ekip mund bëhet një sukses tjilë. Shu që unë e uroj që Safeti si vjetë të ndërtoj skuadën, të i ri afër skuadën, si dali kampion vitin tjetër. Nesti e dimë më nga gjithë, se Nesti ka dalë kampion dhe këtu, ka dalë kampion dhe atje. Atje, këtë ceremonia, vjen presidenti dhe jep kupën dhe ikën. Këtu këne, vjen presidenti, e ngrejtë rejë kupën lartë, pasaj e pëtjerë. Se kësë nuk e vërën e këtu. Shikoj e përëma presidenti, atje dhe kupën dhe ikën. Jo, që, atje, se ma bërë i mirë zim, se gëzimi është tamam shumë i sakë për kujtu. Atje na kishte arë dhe Zoti Duka, që për mu, une falenderoj, sepse ne që dalim kampion jashtë, është dhe shkolla e futbolit shqiptarë. Shqo që ajo ishte një respekt që erdi aji, erdi presidenti Federatës futbolit edhe të Kosovës. Ishin gjithë pasë është e pamshirshme, lajmet në Top Channel.